kemi ardhur në të premten sportive, ne quajmë ndryshe kështu. Okej, le të them se ka don përsinë të çast treçë, dhe sot në të nuk e di ç'është kjo mania e pantofonave shumë të shkurtra. Duket e kanë marrë seriozisht atë batutën time shalet jashtë. Nuk jam më pro kësaj batute. Njerëzit ndryshojnë, batutat ndryshojnë, po FunDay nuk ndryshon. Kur vjen gjithmonë për t'i dhuruar shumë dashuri të gjithëve që zgjidhni që ndroni me ne nga ora 15:02.00 deri në 17:00. Ai thash mira po burele, po perfekte kam thënë. 2 orë rresht do të jemi në ditën e sotme, ndërkohë shtuna dhe djela është për qefin tuaj, ta shijonin maksimum, ta shfrytëzonin maksimum, të bëni qef dhe duroni sa më shumë dashuri. Sot do kemi chartin muzikor të javës, se mos harroni. Keni votuar shumë, madje për këtë keni shumë puthje edhe shumë përshëndetje. Në intv.al/top 10 sigurisht mund të jeni me ne në sot në rrjetet e mundshme sociale, në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë në YouTube dhe në website-in e intv.al, ku edhe mund të votoni këngën tuaj të preferuar. Në pjesën e dysh ne do të sjellim 10 këngët më të mira nga vendi 10 tek vendi i parë, më të mira shqiptare gjithmonë. Ka ndryshime, shumë ndryshime për këtë javë. Këtë chart muzikor Shqip Top 10 e sjellëm edhe të dielën në 10 mëngjesit në In Radio 105.7. E ndër të tjerë do kemi të ftuar shumë specialistë sonte në darkë, duke qenë se jemi në atmosferën e këndshme të songut, se po mik zëri. Ni sonte në darkë një format shumë i ri, shumë i bukur, i bërë me shumë dashuri, shumë i këndshëm dhe shumë ndryshe. Eurobeat është emri i tij, do të flasim për shumë detaje që ju kanë shpëtuar dhe që do t'ju kuriorizojnë së tepni për Eurosongun, do të ketë ftuar shumë personazhe special në këtë format shumë të këndshëm, i përgatitur me shumë dashuri që do të vijë nga Ermal Peçi, i cili do ta kemi të ftuar dhe pak më vonë në studio për të na treguar shumë detaje rreth kësaj me energjinë e tij pa diskutim. Kështu ju them të fillojmë shpejt e shpejt, do sjellim këngën e parë që është Ermal Meta, shumë e bukur dhe filluam. Forget everything your man say. Sa rrëta sot 28 më duket, ë? Ju keni më keq shumë për datat këpyese dhe unë. Okej, gëzuar ditëlindje kush feston ditën e sotme, kjo është fundjava e gjatë, 1 maj do të jetë pushim për shumicën, besoj. Për ato që janë me vërtet punëtor, janë në punë ato të shkretët. Për shembull ne. Gjithsesi, kjo do të jetë fundjavë shumë e gjatë duke vlerësuar që edhe hëna është pushim që keni të shtunë, të diel, të hënë, hyle lak, kush e di se sa argëtim do të keni. Gëzuar kush feston në këtë të premte, duke përmendur kështu emra të famshëm që sot e kanë ditën e shënuar, do Afrikin Qirin, do ju këndohet kënga e ditëlindjes e të tjerë të tjerë. Melanie Martinez feston 22 vjetorin, është moshatare me mua në ditën e sotme. Një ndër vajzat më të ëmbla të Hollywoodit është Jessica Alba, pa diskutim. Mua më duket ekstrem e bukur ajo vajzë, edhe është nga ato që më duket më e bukur pa make-up se sa me make-up. 36 vjetorin feston pa çka se nuk duket fare. Mbetemi me këto gocat petit dhe po kaq të këndshme dhe të bukura, një aktore e famshme shumë, edhe me çmime të shumta, Penelope Cruz, 43 vjeç bën sot, edhe një tjetër DJ po shumë i këndshëm, po shumë i dashur, me shumë produksione muzikore që jam e sigurt i keni në playlistat tuaja edhe në makinë. Është më shumë kështu stil veror dhe i këndshëm është Robin Schulz, 30 vjeç, gjerman në Shqip, andaj ja thash emrin kaq keq se tani një zot e di si mund ta theksosh në gjuhën gjermane emrin e tij. Besoj na e kupton këtë pjesë. Do ta sjellim një produksion të tij duke qenë se sot ka 30 vjetori me Sugar. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Po kërcen Fationi, që ndodhër? Le që pas ka hetë dupin e tani e pa, shumë duke të pa më regulloj Shqipimi. Okej, e kemi parë dhe tatuazhin, tani s'është më nevoja, për mua interesant janë ato që i fshehin tatuazhin, ato që i tregojnë tatuazhin. Okej, do shkojmë në 3 foto shumë interesante. Një ndër persona që fritet shumë, të mos marrëdhënie komplekse me gocat, pretendojë që ka femra plot, po asnjë nuk ja ka marrë zemrën, ka makina plot, ka hite plot, etj, është noizi që fritet edhe pompohet shumë të paktën në media për këtë të fundit. E kemi parë në situata komplekse tipit ku është shputur me goca, ai ka patur të dashura apo jo, apo është shputur kështu se s'kri çfarë bën tjetër, apo për frymëmarrje artificiale, nuk dim pse, po të kalojmë shpejt e shpejt 3 foto ku noizi puthet në media me goca. Një ndër to ka qenë në formatin e Ermalit, që kështu aksidentalisht ka ardhur kjo puthje, nuk di e fare. Një tjetër nga këto të nxehtat fare që i dalin edhe i bëjnë skandale, për të kaluar te kjo tjetra që mirë më bëni mos e shihni se bahani dhe putheni. Gjithsesi, këto janë foto që ndoshta janë quajtur edhe skandalet e puthjeve të famshme të noizit që kanë dhuruar. Edhe gjithmonë fotot dalin një 10 vjet më vonë, nuk i dalin në momentin që ndodh historia. Okej, derisa ta gjejmë kush është kënga, është shumë punë, kështu që shohim bashkë. Poquito a poquito, y es que Jo. Unë them do e marrë Duket se po vazhdon në Shqipërinë.
Ermal mirë se erdhe. Ermalin ju e keni parë edhe në ekran, po ke bërë një pushim relativisht i gjallë, mund të thuhet. Unë edhe stafit shohemi për korridore në katin e parë, të dytë, të tretë, në vrapë e lartë. Familje përbashkët, e vërtet. Kështu që tani po çojmë në studio për herë të parë në Kozukun e FunDay. Unë për herë të parë jam në ekran, se për herë të parë farti e mban mend. Ditët e para në in, këtu është bërë foto, kështu që ta mbash mend edhe shënoj edhe copyrightin aty se kush ta ka bërë atë foto në Instagram. Do të nisësh një format mirë, le të themi. Okej. Me sa po shohim, kështu që nëse shajmë me njëri tjetrin se punojmë në tjetër gjë. Se kemi shumë për të sharkuar. Nuk e di, atë e di ti. Jepi. Do të nisësh një format shumë të këndshëm që do të jetë në kuadrin e Eurosongut, paktën, Eurobeat i quajtur ndryshe, nga sot në orën 8 të darkës. Nga sot në orën 8 darkës, TV e ka ndjekur gjithmonë festivalin evropian, po kësaj radhe le të themi është një formë ndryshe sepse pikë së pari është prime time, që do të thotë ka marrë seriozitetin e duhur nga gjithë drejtuesit e init. Një program që unë e kam dashur, të jemi sinqert prekosh në mendjen time. Festivalin evropian e ndjek. A nuk mendon që është pak demodet paktën si? Jo, të paktën shqipat nuk thon këtë. Bëjmë që tani debat. Shqipat nuk thon këtë në Europë, në Australi, në SBA, 204 milion ishin vetëm vitin që lan pas, do të thotë është eventi jo sportiv, më i ndjekur në kontinent. Dhe Eurovision është Eurovision, pavarësisht se diskutohet shumë për po edhe pavarësisht se diskutohet shumë për sistemin e votimit, që edhe kësaj votimi analize jo gjithmonë është ai çfarë thuhet ato çfarë thonë njerëzit për sistemin e votimit, sepse po të marrim për shembull Fatmën që voton Ermalin se janë qinësi e mirë, gjithmonë do të kishim ka të dy fituese, nuk ka ndodhur kështu. Por Eurovisioni mbetet Eurovision dhe kjo është të është gjithë ajo histori që nuk rrezon dot. Më vonë do të flasim për Eurobeat që do të sjellësh ti që prej sonte në 8 të darkës ose 20:00. Tani duhet të flas pak për këngën e Lindës që ka marrë shumë kritikë atash, pra ti që je më brenda situatës, si po shkon? Po nuk e di sa korrekt është mos e mbështesim, po profesionalisht le të themi si gazetar, kënga e Lindës është mjaftueshëm mirë me klikime në YouTube, në kanalin zyrtar. Disa kanë qenë skeptik që nga dhjetori, sepse ne kemi një formulë që nuk na arrin mirë në Eurovision. Ne në dhjetor zgjedhim këngën tonë, këndohet Shqip në festivalin e këngës, e pastaj transformohet, disa vendosin ta mbajnë Shqip, disa anglisht dhe kënga u mbet. Për shembull me Nita Tarifën për radhë me Fairy Tale, gjithë Europa u ngrit në këmbë në mënyrë simbolike dhe tha që duhet të ruheshë Shqip. Pavarësisht se Shqipja në festival mungon, unë bajmë vetëm Molta Bokën me Zemrën e Lampeng, Federiku shumë pak, Aurela shumë pak. Dhe ka nga ata që ndjekin Eurovisionin nuk e kritikojnë për shembull për votimin, po e kritikojnë për gjuhët. Pse po bëhet festivali evropian me 43 shtete ku gjithë këndojnë anglisht, le të këndojnë, le të themi, një pjesë e konsiderueshme në gjuhën e tyre. Shqipja arri shumë mirë. Unë them që shqyr që njerëzit e pëlqejnë Shqipen dhe ne nuk këndojmë Shqip, Fatma. Ne këndojmë anglisht. A mendoj që është një minus i Lindës? Unë mendoj që minusi i Lindës, jo i Lindës, po le të themi i frymës së përfaqësimeve të Shqipërisë në Eurovision është fakti që ne çojmë zërin, nuk çojmë këngën. Po të shohësh gjithë përfaqësimet e Shqipërisë, kemi çuar artistë jashtëzakonshëm në Shqipëri që kanë super zë, që të gjithë kanë thënë wow, po kaq. Eurovisioni luhet në disje, luhet në Spotify, luhet në platformat muzikore online. Nuk ri njëri ti në makinë, dhe dëgjoj atë 30 sekondat Lindës, jo, të zë koka. Pavarësisht se Lindën e duam shumë edhe... Nuk është trafik njerë, as nuk dua ta imagjinoj. Do më të imagjino Fatmën në trafik mua që 30 sekonda për të treguar që ne kemi zë, nuk është kjo. Duhet janë këngët ritmike, komerçi, se jo gjithmonë komerçi ka sensin negativ. Kur flasim për komerç, për vitin që... Elena Paparizu, çfarë zëri tregon ajo kënga? Që Lindën po të shohësh reagimet, e kritikuan shumë për transformimin e këngës nga shqip në anglisht, pastaj është dhe çështje personale, Fatma. Si mendon që do shkojë? Unë mendoj që vetëm për atë 30 sekondë që mbase do të pyet një rekord në Eurovision, mund të shkojë në finale, por gara këtë është shumë e fortë, ka këngë të jashtëzakonshme. Po Francesco Gabbani për shembull është përfaqësuesi i Italisë, thyu një rekord, është kënga më e klikuar në YouTube në historinë e Eurovisionit, ka shkuar mbi 100 milion, jo në kanalin zyrtar të Eurovision, po në kanalin e tij, po pa klasifikajo. Francesco tashmë identifikohet zyrtarisht me festivalin e Europian të këngës. Por Suedia shumë e suksesshme, Suedia është djepi i muzikës në gjithë Evropën, nuk ishte si të mungonte edhe këtë vit. Është Greqia demi, Greqia rikthehet fuqishëm në Eurovision edhe Greqia ka pasur super sukses. Si e ka këngë ritmike? Po, e ka shumë lezetshme. Një gërshetim mes dancit shumë e lezetshme. Këto janë këngët më të përfolura. A vazhdon ajo nuk e di, ajo mënyra që 5 këngë kalojnë automatikisht finale apo? Jo, ka vite që është hequr si rregull.
në 2004 u caktuan gjysmëfinalet e para, kush dilte në top 10, vitin tjetër shkonte automatikisht në finale. Për këtë moment po thua? Po, nuk është më, tani të gjithë kanë të drejtën e plot, që më duket shumë e drejtë, gjithë secili të garojë në gjysmëfinale dhe pastaj me sistemin e votimit, publik dhe judgment juri, kënga shkon në finale. Në finale janë vetëm Big 5, kemi pasur Big 4, bravo, që janë kontribusit financiar më të mëdhenj të Eurovizionit, Gjermania, Italia, Spanja, United Kingdom, Italia, i thashë gjitha. Unë shikoj Fatën dhe më vjen për qeshur se thot po Ermal, sa shumë. Sa shumë shifra dhe sa shpejt po i thua këto emrat që kur janë datat, kur u di vetëm në datën 9 nis gjysmëfinalja e parë, por ne kemi ardhur për këtë. Ne sot nis Eurobiti, sa bëj shaka. Po thash për në pjesën e dytë. Bëj shaka. Po një ditë po, një ditë jo. Për të pasur jo për çështjen e pushimit, po bën rehearsal provat e jashtëzakonshme. Po të shohësh videon e provës dhe videon e performancës live nuk lëviz as qimja Fatma. Aq staf korrekt, super profesionist, më të mirët e Europës lidhen për Eurovisionin. Më kujtohet përfaqësuesja e Ukrainës, mos gaboj para 2 vite, u prish pak ajo tymi thuhet efekti dhe të gjithë u morën në YouTube se në regjistrimin e provave ishte perfekcion, në finale ndolli, po gjithçka është regjistruar paraprakisht, që nëse për shembull mos o zot Fatma duke kënduar i thyet taka, i ndolin pik në sekond regjia fut në transmetim regjistrimin e provës zyrtare. Domethënë nuk ka gjasa të ndolli asnjë gjë. Edhe në momentin që diçka mund të lëvizë futet direkt dhe këtu kuptojmë çfarë teknologjie dhe mega sistemi është në festivalin evropian. Që ti je i lumtur, ne do shkëputim pak pastaj flasim për Eurobit. Jam i lumtur. Del neolitico nella tua gabbia 2x3 mettiti comodo intellettuali nei caffè internetologi. Vitin që kaloi, Festivali Evropian vendosi një sistem të ri të vlerësimit. Ka zyrtarisht një vlerësim nga publiku dhe i jurive përkatëse. Do të thotë, nëse publiku dhe Europa, Australia, Shqipëria është e dashuruar. Është momenti që të gjithë e kërcejnë, nëse të gjithë duan Gabani, Francesco, nuk e di sa juri profesionistë do ta vlerësojnë me 12 pointsin e famshëm. E vënë tani pse të qetë nuk e ka fitoja e bardhë. Jo, unë them që është hit, ka një qasje të jashtëzakonshme, ka thyer rekord në YouTube, por nuk e di sa juri profesioniste që merren me akordet, me vokalet, bla bla bla, me teksti. Mund të jetë për shembull në vendin e dytë, absolutisht po, siç ndodhi me Sergej Lazarev vitin që lan pas, ai ishte number 1 në pole dhe në baste, por nuk e mori dhe fitoi Jamala me 1:24. Që s'kan qenë fare fanse po kam përshtypjen që është pikërisht shembull që ne po flasim tani, elementet e vokalit Jamalës, historia, drama, dhe në fund të ditës e themi pak me gjysmë zëri që Eurovisioni është politik jo në votim, se sa në tematikën e gjërave, në mes konflikteve mes Ukrainës, Rusinës, duhej një këngë. E morën. Hajt mo. E mori. Si s'gjetëm në një këngë me konflikt të bujde. Po jo, po t'ishte në luftën e Kosovës për shembull, po t'ishte Eurovisioni, mund ta kishim bërë. Tani, Eurobit nisonte. Do më thuash pak çfarë do të ketë tamam, sa do të zgjasi? Po, është një program prime time, ne nisëm të flisnim pak çaste më parë, do të vi 3 premte rresht para prin kështu gjysmëfinalet dhe finalen e festivalit evropian. Kur u diskutua që në qasje që ku më prezantua nga drejtuesit e in, doja që të mos ishte thjesht anoncius bla bla bla, por të slinim ato gjëra që njerëzit nuk i dinë shumë rreth Eurovisionit, sepse mund të dinë për shembull titullin e detajet më të pompuara, më glamur në ekran. Ka histori shumë interesante, gabimet për shembull në votime në historinë e festivalit evropian. Unë kam zgjedhur disa nga fituesit gold, ata të artit fare, po të kaluara shumë flesh. Ka Florin për shembull apo. Flas për gold të viteve të para, që nga 56-ta ku nisi Eurovisioni. Artistët që rikthehen, po nuk ka pasur të njëjtën fat sukses me Eurovision. Dhe për të mos qenë një orë transmetim Eurobit vetëm me inserte materiale, mendova që të kishim edhe 3 përfaqësuese të Shqipërisë në festivalin evropian, që t'japin edhe eksperiencën e tyre dhe ajo çfarë në kohën e lajmit, boomit, të thonë disa gjëra që nuk janë thënë për eksperiencën e tyre dhe e kanë bërë, dhe unë jam shumë i lumtur. Është Kesi Tola e para, dhe sot në mbrëmje Kesi është në premierën e Eurobitit, pastaj vjen Olta Boka dhe e mbyll me Aurela Gaçën. Nuk ndodhte ndryshe, po jo, po edhe për arsyen nëse ti ke ndjekur, ka qenë shumë e diskutuar, se në Shqipëri ndodh diçka shumë e frikshme që unë
e ditë edhe me natyrën tonë, që jemi shumë dashakeqës. Nëse Fatma nuk shkon në finale, do ta masakrojmë. Nëse Ermali nuk shkon në finale, do ta masakrojmë. Për mua Eurozoni nuk është renditja tabelare, nuk është ajo që vlen më shumë. Dhe me Aurelën ka pasur debate pafund edhe sot kësaj dite kur flitet në media, bla bla bla. Aurela më ka thënë më shumë se ç'duhet, ka disa gjëra që do t'i dëgjojmë të premten e fundit, le të themi kështu. Pas dy të premten. Pas dy të premten. Pas gjysmëfinale të Eurovizionit ne jemi para prijës i finales, kështu që jemi okay. Çfarë ka ndryshe Eurobeat i këtij viti? Ne duke qenë se vitin e kaluar e kemi dhënë këto. Tani kemi sinqert, unë nuk i kam ndjekur shumë të viteve të kaluara, u përpoqja ti gjeja, por nuk munda për shkak edhe Three detaje. Nuk i gjeta, më mirë të gjejmë gabanin. Jo. Të viti që keni dhënë Ermalit ato. Po më mirë që ndodhi kështu. Të thash, u mendua më shumë si një program prime time edhe gjërat që do të vinë janë të komësitura aq mirë që kush na ndjek, jo vetëm targeti jonë rinor, por edhe pak më të rritur, të mbeten para ekranit sepse fanatikët e Eurosongut që ka goxha në Shqipëri, nëse kam vënë re. Po, dhe unë në momentin që bëra dhe lajmërimin zyrtarisht në rrjetet sociale, rutinat tona të punës mediatike, ka kurreshe shumë të madhe se çfarë do të ketë, ata që ndjekin më shkruajtën, pata reagime edhe nga ndjekës të Eurovisionit që e duan edhe anglisht puntatën, e thash shefi Kezez, mirë që u lodhe me bëm shqip, po e duan edhe anglisht, po jo, është impossible. Vej titra. Mund të jetë, si. Possiamo fare anche in inglese, dhe unë që flas italisht, po jam duke dëgjuar Francesco Gabanin edhe mjafton. Francesco. Jo, dëgjoj, unë Ina shumë e keqe. Jo, shumë e mirë mendoj. Ina, ku je? Ta shoh Tikinën. Ina është njeriu që ndihmon shumë, e din ku besoj ti e thua e përmend, po unë kam shumë afër lart në zyrë dhe e di që siç ndjek Eurovisionin dhe edhe San Remo. Si ti ka kjo me Eurobeatin? Ja ta them, ka me bazën muzikore, se më tha okay, do të ti e kafsh, më tha do ta vë dhe Ermal Meta, i thash për Ermal Meta nuk është, nga që gjithkohë ka për San Remon, për Ermal. Tani më kuptova. Që do bëjmë një festival dhe një emision për San Remon vitin tjetër dhe Ina atëre mund ta luash e lumtur Ermal Meta. Eurobeat për mua duhet të vinte kështu siç unë doja, sepse për shkak të kësaj pauze që ditën në ekran, unë doja që rikthimi në ekran edhe në një TV ishte gjë që avlente, një gjë e kuruar mirë. Dua të falenderoj shumë regjisorin tënd, po tani është edhe i cili më ka ndjekur. Është mashimja e këtu e ca vite. Që të zihemi në tani për stafin. Dëgjova këtë muaj Ermal. Jo, po, e di çfarë është gjëja, kimia e jashtëzakonshme në një program kur njerëzit duan fort edhe të ndihmojnë. Ne kemi punuar të shtunave fort. Programi që viti në terren nuk është në syrët e TV, edhe për shembull në xhirimet e para kemi punuar deri vonë, edhe ideja që Sigi, operatorët, Lindi, Gëzimi, e ndjeva edhe pak lodhen artistët që ishin pjesë, po tani kur e shohim në montazh, për shembull puntat e para është një dashuri, e dyta dhe e treta akoma më shumë, kështu që unë i falenderoj dhe i përshëndet shumë se nuk thuhem për klishe dhe për bojra, po ti e di, ne gjërat që dimi themi. Në gjithkon që është unë dhe di që nuk jemi tipit e klisherave. Falenderoj shumë që erdhi, të uroj suksese me Eurobeatin e sonit, dhe ndjek me shumë dashuri. Shumë i ratuar me kontukun të famshëm. Di që sot në orën 20, sot në orën 20 ata që ndjekin në TV, do ritransmetohet edhe të dielën në orën 18. Nuk do të ketë luajtje online direkt, le të themi, por do të jetë. Po, bravo, do të ketë edhe e diela hapësirën e saj për ritransmetimin, më pas sigurisht do të luajnë lajmet e gjithçka në rrjetet online. Super kënaqësi. Faleminderit. Program të mbar në BBC. Iki unë tani. Tani me vrap. Jepi na, ikim. Morire vietato morire. Big time forward. Kush është koncerti që do donit shumë ta ndiqnit së shpejti, qoftë të fundjavën tjetër, domethënë nuk doni ta humbisni për asnjë arsye. Unë këtë fundjavë jemi në filluar me South Outdoor Festival që ne kemi patur dhe jemi të ftuar këtu, kështu që kush di çka këngë dëgjoja ne polifonie, kështu koncerte që nuk do të doja ti humbisja për asnjë arsye në botë, dhe jam shumë pro kësaj ide dhe mezi pres fundjavën. Shohim pak koncerte që ju mezi prisni, ndërkohë mund bëjmë edhe shëtitje në rrjetet tona sociale, i keni aty si për ekranit, besoj në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe ku t'ju doje bardha zemër. Sara Mezini, thot Kida dhe Getinjo. Rigerdi thot do doja të BTS, BTS, okej. Do doja pa mas të isha te koncerti e Shiran thot Besmir Gjoni. Po që në i bilet, lutëm bëje dyshe.
Mariana thot hello Fatmush, për sa i përket temës, do të dje koncertin një grupi rocku gjerman në Bayern, ka koncert në verë atje dhe do shkoj. Nuk po e them emrin e grupit se është shumë i ngatrueshëm. Mariana rofsh që ma kupto halli, se unë edhe emrat që janë të thjeshtë i ngatroj, që më të ngatrueshmi. Dritjeta thot, përveç FunDay që jam i sigurt do ndjek, s'kam ndonjë plan, por në koncert të Kidës për shembull, ti që e do shumë Kidën, ndoni James Thomas, mjafton të ishte tërheqës dhe me këngë jo Shqip. Wow. Eni Dona thot nuk kam ndonjë plan për ndjekur ndonjë koncert për momentin, por një është e sigurt FunDay do ndjek gjithmonë, ose sa më pëlqejnë to komentet. Bona thot hey Byrek, për momentin do ndjek televizor, po po erdhi ndonjë në Tiranë do shkoj se s'bën. Murizi Selku asnjë Fatmush. Po bravo. Do doja shumë, nuk kam plan, po doja të ndiqja një koncert të Chris Brown, thot Irda Durmishi. Më kam përshtypjen që Chris Brown, nëse përjashtojmë ato skandalet e vogla që i kanë ndodhur, është një ndër fenomenet e muzikës, si në kërcim, në muzikë, ka shumë zënë, këngët e bukura që bën, ideal, humbi kot për ai sa humbi. Kot tani nuk e bëj si profesioniste, ne. Do të shkojmë tek një këngë shumë e bukur, është një bashkëpunim, ju dini tani më që Kaigo shumë i zoti në këto bashkëpunime të këndshme që bën, që me Ed Sheeran që i riformatoi këngën, së fundmi me Selena Gomez, pritet të bëjë edhe një me Ellie Goulding shumë shpejt, dhe In The Me do të vi tani me klipin zyrtar. That way with any. Tani është kjo pjesa ku do të bëj pak një parakalim tek gjërat e bukura që ne sjellim këtu në Tv Albania në pjesën e mbetur të ditës, si kundërshtim të shtunën dhe të dielën, gjëra që bëhen më shumë dashuri për hir të vërtetës, edhe ne duam shumë që këtë dashuri ta sjellin tek gjithë ju që jeni shikues të rregullt dhe jeni in for life, që të gjithë që ushtofshin sa më shumë. Në 17:2.00 vi episodi i radhës i Greenhouse, që është një serial shumë inteligjent, paktën çu dua ta quaj unë në çdo puntat mundshme që kam parë, që duhet ta ndiqni të mos u humbisni edhe për këtë ditë. Më vonë është takimi i fundit i Krip dhe Piper, indriti dhe Alpo në kuzhinën e tyre, Kripa dhe Piperi, do sillin tjetër recetë për ta mbyllur javën me receta të këndshme dhe shumë të bukura dhe shumë të shijshme të gatimit. Në 18:30 është Iliri me edicionin informativ, në 19:00 janë të rejat, takimi i fundit edhe i Rudi dhe Mateon për këtë javë, kështu që përshëndetuni edhe me çunat me trejat për këtë ditë për t'i ndjekur të hënën pastaj kur të rikthehen. Më vonë do të keni në orën 8 të darkës Eurobit, ku e ftuar ditë Casey Tola, si kundër dhe ne folëm sot, dhe Cinefan do të jetë Adventures in Apple Town, një film, një komedi shumë e këndshme familjare që mund ta ndiqni me këtë ju dojë zemra. Paraditet e së shtunës dhe të dielës, e kemi thënë tani, më kam përshtypjen që kemi mësuar përmend se çfarë do të them unë në vijim, janë dedikuar gjithë filmave vizatimor për të parë me fëmijët, me familjen, edhe të rritur i çojmë, si më për të jep shumë bimët të shërin shumë madje, se duket si një throwback dhe rikthim në fëmijërinë e këndshme të gjithë secilit. Do të mund të ndiqni ritransmetimin në fakt puntatën e re të Tek Unë me Ariola, ritransmetimin e Gossip TV dhe gjithë filmat që janë dhënë për përcjell tek ju nga e hëna të premte 9 të darkës, do të mund të vinë ritransmetim për gjatë kësaj fundjavë, kështu që keni arsye të mira për të qëndruar në shtëpi dhe për të shijuar gjërat që ne do të sjellin. Anne Marie me Ciao Adios vjen tani. Do të fillojmë tani dhe kjo deri në fund është një pjesa që u dedikohet këngëve të më të mira shqiptare. Ndryshe, nga e hëna në të ende ju keni gjithë kohën e botës për të votuar këngën tuaj të preferuar shqiptare në intv.al/top10. Dje janë kalkuluar votat tuaj dhe sot kemi zyrtarisht chartin e javës Like Shqip Top 10 ose 10 këngët më të mira shqiptare. Në vendin e 10 për këtë javë është një new entry. Ju them që tani që karakteristike Top 10-it kësaj jave janë gjithë hyrjet e reja të mundshme që mund gjejmë. Edhe radhës edhe vendi 10 është një new entry. Tori dhe Elinel. Tori është një emër më pak i njohur publikut shqiptar, po Elinel është goxha i njohur. Nëse ne bëjmë një kthim në kohë prej shumë kohësh ka qëndruar në vend të parë me bashkëpunimin e tij të famshëm me Alban Skënderaj, kam nevojë, ka qenë këngë shumë e bukur, ëh. Dhe aty Elinel bëri dhe bumin. Kam dëgjuar thashë me vërtet që ai do të bëjë një bashkëpunim me Besa Kokdhimën, është një këngë shumë ritmike, me sa kam dëgjuar, por nuk di sa janë vërteta, kështu që mos më merrni për bazë. Ka lançuar së fundi një bashkëpunim me Tori, Eja është titulli i këngës, është pritur goxha mirë të paktën nga fansat e dy palëve. Do ta sillim tani për herë të parë në chartin muzikor të javës në vendin e 10. One text from my ex. You know I always flex on my ex. Në vendin e 9 është po ashtu një new entry ose një këngë e re që bëhet pjesë e këtij charti muzikor për herë të parë. Në fakt është një këngë që ne dëgjuam jo më larg se 2 ditë ose 3 ditë të kësaj javë, u lançua edhe këtu në FunDay nga Bookman dhe Big Basta. Një këngë për Castro Zizo, ne more Castro.
Ja ju bë dhe kënga Castro Zizos, ose fenomenit ndryshe Castro Zizo. Vukmen dhe Big Basta, Vukmen ndryshe Visjanin e kemi parë tek apartamentit Vyksl, që funksionon shumë mirë si aktor, Big Basta prej shumë vite që njohim në muzikën e mirë, hip-hop që bën pa bërë pakt absolutisht fare me komercin. Janë bashkuar bashkë për cilën një produksion për Castro Zizo, ku premtuan dhe studion e FunDay që nuk do shkëputej këtu bashkëpunimi e tyre as në krijimin e teksteve apo dhe të këngëve apo dhe të fabulave. Castro Zizo është një këngë e cila për herë të parë bëhet pjesë e chartit muzikor, ka një javë sa që është lançuar, shumë pak vlen teksohet, edhe vjen në vendin e 9. Ne shohim bashkë. I woke up like this. I'm buttoned up like this. I turn up like this. All I wanna do is burn it up like Jemi në vendin e 8, ku është një dyshe shumë e dashur, ato do shkëndojnë edhe në fundjavë në Tiranë, me sa kam dëgjuar Bland dhe Real, edhe ku në fokus apo në tekst kanë luajtur pak me dy figura politike si Rama apo dhe faqe dy krerë shteti, jo më pare se njëri pare se tjetri, nuk lëu firmë të shtrenjtë, apo marrë të shtrenjtë, pa e përmendur në tekstin e tyre dhe mbetën në këto kuotat e ironisë që kanë filluar të bëjnë. Unë i dua shumë edhe publikut që duket. Nga java e kaluar Bland dhe Real kanë rënë me 2 pozicione, javën e kaluar që në vendin e 7, por në Like Shqip Top 10 listën e 10 këngëve më të mira për këtë javë çunat do t'i sillim në vendin e 8. Shohim. Edhe në vendin e 7 kemi një new entry ose ndryshe një këngë të re të sapo sjell në treg etj nga Capital T, madje një klip shumë i këndshëm për gjithë ato që e kanë parë deri më tani. Titulli i këngës është Uno, okay, mbetet në këto filozofit për reperi që unë jam para, ju hesni mbrapa, unë jam më i miri, makina ime i ka gomat e djegme, poshtë më e mirë se ju, ja, ku dëgjon ti çka të tillë, tipike për çdo reper të mundshëm që ne kemi parë. Është edhe një klip gjysëm i ftilluar, gjysëm i animuar, po ta shihni, po që është përkthyer shumë mirë në publik dhe njerëzit e kanë dashur realisht shumë. Capital T me Uno është kënga e tij më e fundit dhe re, bëhet pjesë për herë të parë chartit muzikor të javës dhe vjen e pozicionuar në vendin e 7. Ky është momenti ku ne do të përshëndesim të gjithë kokfortët kudo ku ndodhen. Është kënga me titullin e njëjtë Kokfort. Podcast i Tv Albania do të sjellë një tjetër produksion që do të jetë shumë ritmik, e do silli shumë shpejt, por nuk di se sa e vërtetë është gjitha kjo. Ndërkohë ne sillim dhe servirim Kokfortin e Besës, që referuar javës kaluar ka rënë në një pozicion, e vin kështu e pozicionuar e 6 duke i dhënë fundit e gjysmës së parë të jetë këngëve më të mira shqiptare. Një baladë që këndon një dashuri e cila e poston për shkak të Kokfortësisë, e përkthyer dhe në videoklip shumë bukur, e pritur mjaft nga fansët e Besës. Ne e shohim tani në vendin e 6. Miss Fatty, Fatty, call me murder. Best believe what you heard. Okej. Do të shkojmë në vendin e 5 tani, ku vjen një ndër këngët më të komentuara në ditët e parë që është lançuar, e cila ka rënë me 2 pozicione referuar javës kaluar. Është Era i Strefi në vendin e 5 me Felix No Red Room. Herën e shohim në Coachella, e shohim në Shqipëriton studio Jimmy Kimmel, studio të rëndësishme kinematografike etj dhe na bën kështu të shpresojmë të krijojmë ide për projekte të mëdha që e presin të artistë më të vërtet shumë të mirë. Red Room është këngë që ka qenë dhe në vend të parë në këtë top 10 dhe në 3 vendet më të mira të chartit. Për këtë javë është në vendin e 5, kështu duke rënë me 2 pozicione, mbetet shumë e preferuar për gjithë ne, ja kemi mësuar tekstin dhe përmendësh, është koha ta këndojmë bashkë tani e 5-ta për këtë javë. Në vendin e 4 është kjo surpriza e javës ndryshe, është për herë të dytë në chartin muzikor të javës Capital T. Domethënë, ky është fenomeni, edhe këtu do të vjen kryefjalës dhe është pjesë e chartit me 2 produksione të tij dhe kjo është wow, domethënë ju duhet hapiteni të surprizoheni. Capital T në vendin e 4 vjen me një këngë që ka fituar abone në këtë chart dhe keni çdo javë nuk harron asnjëherë me bashkëpunimin e famshëm me Makro edhe me DJ Nika, Stella Guerra. Unë nuk di, me thënë të drejtë, që rrugojmë shumë e sinqert, ore nuk di më çfarë them për të këngë dhe për javë është këtu dhe nuk kam informacion më të detajuar për ta ndarë me juve se të ndajmë bashkë këngën në vendin e 4. Do të shkojmë tani në vendin e 3, do të shkojmë jemi pothuajse në vendin e 3 dhe në zonën e 9, kemi dëgjuar deri tani 7 këngët më të mira, kjo është 8-ta, ndyshe pozicionuar në zonën e 9 fare, në pozicioni i 3 ose çmimi i 3 i festivalit.
like Shqip top 10. Në vendin e tretë do të vinë dyshë shumë e dashur për gjithë ju. Ka diçka Samantha, ne keni vënë re me këto që bën këngë Samantha ja bën të dashur atë tipin. Por nuk është e vërtetë, ajo ka thënë vetë në një intervistë që unë nuk dua që jetën personale ose ato që do të zgjedh për të kaluar jetën, nuk dua ta kem të sferës time të punës, domethënë nuk e do artist. Samantha paktën kështu thotë në intervista. Së bashku me 2 tonë kanë sjell një këngë bashkë, është titulli i kësaj të fundit, e pritur shumë nga publiku. Shpesh herë pjesë like Shqip për të mos që ditën e parë që është lançuar gjithmonë, javën e kaluar ishin në vendin e 4, për këtë javë kanë pësuar një ngjitje prej një pozicioni dhe vinë në zonën e nxehtë, në vendin e 3 është Samantha e 2 tonë me bashkë. Dhe më në fund, në vendin e 2, si kënga e dytë më e votuar dhe më e preferuar nga gjithë ju, do të vi ajo që për 4 javë me radhë ka qenë e para, edhe nuk lëvizte fare. Për fjalë për bashkëpunimin e famshëm dhe shumë suksesshëm të Alban Skënderaj dhe Dallull, një mi premtime këngë shumë e bukur dashurie, kur flet për premtime të pambajtura që shpresoj të funksionojë mirë, por që ty që jepni premtime dhe nuk i mbani që turp të vi për të fundit. Ka qenë në vend të parë në chartin muzikor të javës për 4 javë me radhë, është dikush që ka rrëzuar dhe ka çuar pak poshtë në vendin e 2. Ne do të volëm vonë se kush ka bërë këtë kalimin e Alban Skënderaj në vendin e 2. Gjithsesi, e dëgjojmë tani vendi i 2, Alban Skënderaj dhe Dallull. Jemi në fund, kemi dëgjuar se pa kuptuar 9 këngët më të mira të javës, tani zbulojmë atë që është në krye të chartit muzikor të kësaj jave të like Shqip top 10, ajo që ka rrëzuar ato që për 4 javë nuk lëvizte fare, por fare Alban Skënderaj dhe Dallull me një mi premtimet. Përpara se të zbulojmë këngën e parë, bëm pak këtë parakalimin interesant. Në vendin e 10 ishte Tori dhe Elin Elmeeja, vendi i 9 ishte për Vukman dhe Big Basta me Castrozizo, Blande Riel ishin të 8 për këtë javë me Pare si Rama, Pare si Taçi, Capital Tip për herë të parë me Uno ishte në vendin e 7, Besa me Kokfort vendi i 5, në vendin e 4 ishte Era me Felix Snow, Red Room, Capital Team me Macro DJ Nika me Sela Guerra në vendin e 4, vendi i 3 ishte për Samantha dhe 2 tonë me bashkë, dhe në vendin e 2 ishte Alban Skënderaj dhe Dallull me një premtime. Në vendin e parë është Dafina, o njerëz. Ka bërë këtë lëvizje interesante. Javën e kaluar ishte në vendin e 2 dhe në vend parë ishte Alban Skënderaj dhe ndryshuan vende, tha ndryshojmë çik vendet me njëri tjetrin. Edhe për këtë javë Dafina me Four Seasons është në vendin e parë. Kjo ka qenë java e Dafinës, jo vetëm për këngën, po edhe për lajmet që kanë qarkulluar, për më në fund deklaratën që ajo dha për marrëdhënie me Elvano ku uroi kësaj të fundit shumë sukses dhe cilësohet si një artiste të kompletuar. Okej, Four Seasons, për gjithë ato që kanë një dashuri që ndryshon shumë, më shumë se 4 sezonet, ne e sillim tani në vendin e parë. Ju përshëndesim. Jemi në fund FunDay dhe për këtë ditë, që i bie praktikisht edhe për këtë javë. Faleminderit shumë që të premten e shpenzuat me ne të drekën e së premtes, edhe shpresoj të jeni argëtuar, kemi kaluar shumë bukur. Do të bëjmë parakalimin e fundit të sensual të strishave edhe për këtë javë. Ndryshe, ajo ftesa jona e hapur që ju bëni pjesë jona në Facebook, në Instagram, në Twitter, në kanalin tonë YouTube dhe në website-in intv.al, që mirë se të vini, na shkruani, na komentoni, na ndiqni në rrjetet sociale. Do takohemi të hënën, në fakt, do dëgjohemi të dielën në 10 mëngjesit me 10 këngët më të mira shqiptare, ndryshe të pozicionuara nga vendi 10 tek vendi i parë në In Radio 105.7, do të shihemi të hënën në 52.00 këtu me një puntat speciale, me që është dhe 1 maj. Kështu që deri atëherë, mirupafshim, me karaofshisa më bukur, ndiqeni fundjavën dhe dhuroni shumë dashuri. Mirupafshim. Boom, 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 boom.